Kush e drejt? Si leopard, si leopard në krevat. Baby ima shake, baby ima shake. Do me thënë, si leopard në krevat, baby thon zemër ma tund, zemër ma E tund. mi ta tundi se se do vetë. Ta tundi. Po më ri mendja veç te ti, veç te ti, veç te ti. Po prap s'du të ta di njeri, thot. As njeri, as njeri. Luje për mu zemër, luje mos u ndal. Sho qa si e kam shkruajt. Ama e, Ty ta hum kontrollin si dron pa sinjal. e, as pëlqen aty. Pse? Po çka ke një? Po në shok, Se që flas për sensualitet. Çfarë se se? Sensualitet. Si leopard, e ke parë leopard është elastik, Madrid, Madrid si leopard. Pse në ato të shkopit asha? Po jo, më jo. E. Shiko çik. Rregullat e xhunglës jom si animal, thënë. Dashnia ime ro, thirrëm Mr. Brutal. Ikre budalla nuk vjen, nuk vjen, çka ke një se. Big Daddy, Big Man, i shtang si mannequin. Të bësh der këngëtar kështu si thoni juve, me këtë budalliqe. Të shumë është këngëtari. Kjo do bëhet viral, do marrë miliona klikime. Ku ti marri? Në YouTube. Ajo këngë? Po kush kjo? Po be, se shumë budalliqe shkoj për ti. Se çfarë nuk pëlqeu Si kjo? do ha? Mirë është, nuk është keq. Nuk të pëlqeu. Jo, fare. As ajo që thotë vesh të ti, vesh të ti. Bëj bëj Ben dashni. Ben dashni, ben dashni tërë bejnë, që bejnë, ben dashni, që që bejnë. Vesh të ti, vesh ben dashni. Tunde bythën, tunde mezin, qa ka? A njeriu një këngë të preket, të këndosh për çu, diçka që të preki, të jetë E nuk të prek të kjo që Bëm thotë qa? ajo ma. Jo, asnjë gjë s'pash unë aty. Po, po, Të jetë ndonjë këngë që të ketë kuptim. Çfarë kuptimi kishte ajo? Po, shiko sa bukur e thotë këtu. Luje për mu zemër, luje mos u ndal. E. Ty ta hum kontrollin si dron pa sinjal. E ta unë kontrolli se dron leshe, po unë kontrollin apo jo. E jem çka ko më këngë.